Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falëndrimi të kënë Allahu Gjelle Shanuhu, salavatet dhe selamat ja dërgojmë Muhammedit alayhi salam. Elhamdulillah, prej Zotit sot gjindemi në ditët e para të këtij muaji të shenjtë Ramazanit. Dhe me shëndet të plot dhe me vullnet të plot, po i shijojmë ditët e para të këtij muaji të shenjtë. Ky muaj i shenjtë përmban në vete mirësi dhe begati të mëdha dhe përmban në vete ibadete të ndryshme. Mirë po, një ibadet është më specifik i cili realisht e karakterizon këtë muaj. E ai është agjërimi i këtij muaji të shenjtë Ramazanit. Allahu Gjelle Shanuhu në Kur'anin e tij famlart na tregon për obligueshmërinë e këtij agjërimi edhe arsyeën e këtij agjërimi. Allahu në Kur'anin e tij famlart thot: Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjërimi ashtu siç është bërë obligim edhe atyre përpara jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Nga ky ajet madhështor i kuptojmë dy gjëra: që agjërimi ishte edhe para nesh, edhe që arsyeja e këtij obligimi është që ne si musliman të arrim nivelin e devotshmërisë, të arrim devotshmërinë e plot. E çka është devotshmëria në realitet? Devotshmëria është kur ti e beson Allahun Gjelle Shanuhu ashtu siç ai e meriton. E adhuron Allahun Gjelle Shanuhu ashtu siç ai ka kërkuar. I bën ibadet Allahut Gjelle Shanuhu edhe duke qenë i vetmuar, edhe kur nuk shef njeri. Kjo është niveli i devotshmërisë. Këto janë veçori të një njeriu të devotshëm. Agjërimi dhe komplet muaji i Ramazanit dëshiron që tek ne ta sjell këtë veçori. Dhe padyshim që ne si musliman e kemi përbërgj që të e shfrytëzojmë çdo moment të këtij muaji të shenjtë, me ibadet, me agjërim, me namaz, me dua. Për vlerën e agjërimit na flet edhe Muhamedi alayhi salam. Në një hadith të transmetuar, ai thot: "Men sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Ai personi i cili agjëron muajin e shenjtë Ramazanit me besim të plot në Allahun Gjelle Shanuhu, me shpresim tek Allahu Gjelle Shanuhu që vetëm ai do ta shpërblej. Thot: "Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." I falen gabimet e kaluara. A nuk është kjo një mundësi për neve që përmes një vepre të vogël, përmes një vepre të shkurtë, të kufizuar në kohë, të arrijmë shpërblime të mëdha? Padyshim që po. Andaj, ne si musliman, të cilët na e ka bën Allahu Gjelle Shanuhu të mundur që të jemi pjesë e këtij muaji të shenjtë, të mundohemi që këtë begati, këtë dhuratë që Allahu Gjelle Shanuhu na e dhuroi, të mundohemi që të përfitojmë në mënyrë që rezultatit na bie mbi neve. E lutim Allahun Gjelle Shanuhu që gjatë këtij muaji të shenjtë Ramazanit të na ndihmojë dhe të na jap vullnet që të agjërojmë këtë muaj të shenjtë. Jo vetëm agjërim, por të na shtoj punë të mira, të na shtoj vullnetin që të afrohemi tek Allahu Gjelle Shanuhu. E lutim Allahun Gjelle Shanuhu që përmes këtyre veprave të mira dhe përmes këtij agjërimi të na falë dhe të na mëshiroj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.